this is very important, ladies too. Burra, kjo është shumë e rëndësishme, gjithashtu edhe për ju zonja, për ju motra. If we don't have a clear target in our men's ministry, Nëse ne nuk kemi një synim të qartë, një shënjesë të qartë në shërbesën me burrat, then we're just going to do everything. atë do bëjmë çdo gjë që na vijë, do provojmë shumë gjëra që na dalin përpara. I think you got this next. Smorgasbord. Is this the smorgasbord? Ja. Smorgasbord men's ministry does not work. Edhe është kjo termi që vjen nga vetë skandinave, smorgasbord. You know, we eat a little of this and we eat a little of Hamë çik nga that. kjo, çik nga ajo, çik nga ajo, gjëra të ndryshme. No, we're going to go through 10 building blocks. Oops. Përkundrazi ne të kalojmë përmes këtyre 10 bloqeve ndërtues And we're going to go deep in each one of dhe these do t'i building kalojmë blocks. thellësisht secilin prej këtyre bloqeve ndërtues. How many of you have children? Sa prej jush kanë fëmijë këtu? How many of you want your children to follow God? Sa prej jush duan që fëmijët tuaj të ndjekin Zotin? How many of you are willing to sacrifice to see that your children get the training they need so that they Sa prej will jush follow janë të God? gatshëm të sakrifikojnë që fëmijët tuaj të ndjekin Zotin dhe të marrin trajnim më të mirë të mundshëm? Are you willing to sacrifice? A jeni gati të sakrifikoni për fëmijët tuaj? Okay, how many of you know 5 verses Sa prej jush dini përmendësh 5 vargje on raising children? për rritjen e fëmijëve? In most groups like this, nobody raises their hand. Në shumicën e grupeve kur ne mbledhemi në konferenca të tilla, asnjëri nuk di 5 vargje për rritjen e fëmijëve. And yet, raising our children and having a good marriage is one of the most significant realities Edhe of our life. prapë ne themi që rritja e fëmijëve dhe të kesh një martesë të mirë, të suksesshme, është thelbësore, shumë e rëndësishme. Men, do you believe this book or not? Burra, a i besoni këtij libri apo jo? All scripture is inspired by God and Ndërshkrimi profitable for është i teaching, shpërmësuar nga Perëndia dhe është i dobishëm për mësim, rebuking and correcting and training in edhe për righteousness, trajnim në tërë drejtësinë. so that the man of God Burri i Perëndis will be thoroughly equipped do të jetë tërësisht i pajisur for everything he will face in life. çdo gjë që do të përballet në jetën e tij. Does God want you men to succeed in your marriage? A do Perëndia që ju burrat të keni suksesin tuaj, në martesën tuaj? But you got to do it God's way. Po duhet ta bëni sipas rrugës Perëndis, sipas mënyrës Perëndis. Does God want you to be a good dad to your children? A dëshiron Perëndia që ju t'jeni etër të mirë, pra prindër të mirë për fëmijët tuaj? Now here's the challenge. Many of us did not have good dads. Tani një sfidë është që shumica prej nesh nuk ka pasur baballar të mirë. Down in Uganda, they have studied this, and 80% of the men are not involved with their children at all. Për shembull në Uganda kanë bërë një studim që gati 80% e burrave nuk janë fare të përfshirë në jetën e fëmijëve të tyre. My dad didn't know how to talk to me. Për shembull babai më thotë nuk dini si të fliste me mua. We were farmers. Kemi qenë ishim fermer, He just said, go work in the field. edhe ai thjesht më thoshte ik puno arët. He didn't teach me about life, S'më mësoi fare për jetën, marriage, martesën, sex. seksin. By the grace of God, I came to Christ at 19. Edhe nga hiri Perëndis unë erdha në Krishtin ku isha në moshën 19 vjeç. Before I had made major mistakes. Përpara se të bëj gabime të mëdha të rënda. And the man who discipled me taught me that this book has answers to every Ai burr question i Perëndis që më disipulizoi mua më mësoi që ky libër ka përgjigje that I will ever face in life. për çdo pyetje edhe sfidë që do përballen në jetën time. Ephesians 6:4 says, Fathers, Efezanët 6:4 na thot, etër ju baballar, do not exasperate your children, but you fathers do bring them up in the training and instruction. mos I provokoni fëmijët tuaj për zemrim, por sillni për rritjen e nivel në trajnimin dorë të Perëndis. It's our responsibility, man. Është përgjegjësia jonë burra. And in book 2, we're going to teach you for 7 weeks Edhe tek libri i dytë do t'i mësojmë për gati 7 javë me radhë how to spend one-on-one time with your children se si të kaloni kohë me fëmijën tuaj, me djalin tuaj, me vajzën tuaj, me secilin prej fëmijëve tuaj. and speak building blocks of truth into their life. Të flisni bloqe ndërtuese, të flisni jetë në jetën e tyre. And you're going to practice on your children and report back to the group how Edhe you're learning. do jemi është si detyrë shtëpie që të shkoni të kaloni kohë me djalin tuaj, me vajzën tuaj dhe pastaj kur të ktheni javën tjetër ta ndani me grupin se si kaloi koha me djalin tuaj apo me vajzën tuaj.
Christian men should have the best relationship with their children. Burrat e krishterët duhet të kenë marrëdhënie më të mirë me fëmijët e tyre. But no one taught us how to do it. Pas kush nuk na mësoi se si ta bëjmë këtë, siç duhet. I had to learn on my own. A duhet ta mësoja vetë. Okay. There's another reality of why every man a warrior works. Kemi edhe një realitet tjetër që pse funksionon çdo burrë është luftëtar. One of the reasons I had you get out your notebooks and start taking notes Një nga arsyet që ju kërkova që të nxjerrni fletorët ato lloje shënime të mbanin shënime is because I know you're only going to remember 5% se of what I unë di që say. do mbani mend vetëm 5% në kërkova këtu. And I've only been to church 5,000 times, and 4,899 times I forgot the sermon before I got Kam home. shkuar kish ndoshta një 5000 herë dhe 4999 herë vjen i kam harruar atë që na kanë thënë kish. I'm not being critical, I'm just stating the facts. Nuk po bëm kështu kritikuese kështu dhe cinik, vetëm po thjesht po them realitetin. There are different techniques Ka on how we learn most effectively. mënyra të ndryshme, teknike të ndryshme se si të mësojmë në mënyrë efektive. Okay, so I'm lecturing right now, 5%. Tani unë po bëj një leksion me ju, po ndaj me ju. What if you took notes? Well, then you'd probably start, maybe a little more. Po Especially if you go home and study the në notes. qoftë se ju po marrni shënime dhe pastaj ku ktheni në shtëpi tuaj i studoni të shënime apo diskutoni me të tjerë, do marrim me akoma më shumë. And one of the most important aspects of every man a warrior, why it works, Edhe një nga aspektet më të rëndësishme të çdo burrësh luftëtar që funksionon, is we teach you immediately how to put it into practice. sepse ju mësojmë në mënyrë praktike se si ta vendosin në praktikë duke vepruar. The very first week we talk about the great commandment, loving God. Sepse që nga java e parë ne flasim për urdhërimin më të madh për të dashur Perëndin, And the very first week we teach you how to spend time with Jesus. edhe që nga java e parë ne ju mësojmë se si të kaloni kohë me Jezusin. And then we're also going to teach you how to begin to memorize the word. Pastaj ne do t'i mësojmë gjithashtu se si do memorizoni fjalën, ta mësoni përmendesh vargjet në Bibël. Nobody gets into a fight with his wife Askush nuk hyn në një sherrë, një debat me gruan e tij, and says, "Hold it, honey, I got to find that verse." e nuk thotë që ma një minutë atë sherrë që kemi tani pas sa gjej varg nga Bibla për të gjë. It's already too late. Ku plas sherrë, plas sherrë. We had a man who was in the military in the United States, Kishim një nga këta burrë në grupet tonë që ishin në forcat ushtarake, and his father was in the military. edhe jati i tij ashtu kishte shërbyer në forcat ushtarake. So this man grew up watching dad treat mom like a private. Edhe ai u rrit duke parë teatrin e tij që trajtonte bashortën e tij sikur ishte ushtarëve para tij. So dad would bark commands and mom would jump. Edhe fjalëtish babai i tij me fjalë jep ato urdhat, me fjalë sikur ishte vjen atë në ushtrim me fjalë edhe shoqja e tij gati tu për të përgjigjur komandat e tij. That was his model. Edhe ky ishte modeli. You know what? That becomes our default mode. Edhe fatkeqësisht kjo bëhet edhe mënyra se si ne sillemi, imitojmë etrin tan. You will raise your children the way you were raised. Keni për të rritur fëmijët tuaj në të njëjtën mënyrë që ju jeni rritur dhe edukuar. Unless you get a renegotiation, a retread in your mind. Vetëm from nëse Scripture. ne bëjmë një, do ta quajmë një informativ ose një reset me fjalën e trurin tonë të bazuar në fjalën e Perëndisë. So this military man was ordering his wife Edhe around. kështu që ky ushtaraku vjen lart të poshtë për shtëpi duke dhënë urdhra gruas. And she says, "We're not going to do this anymore." Edhe ai di tha, shikoj, tha, shoku tha s'kem për ta bërë më këtë gjë. In fact, she took off her wedding ring and threw it at Në him and fakt said, e "I'm hoqë, done." edhe punasën e hodhi për në tokë ta ikse ma punë më trus. And on Monday morning, she put on her best dress, her most fancy dress, Edhe të hanën pastaj vel shkoi dhe veshi fustanin më të mirë që kishte, and went back to work. edhe u kthye në punë. She was making an announcement. Ishte duke bërë një deklaratë. I'm back on the market. Po kthehem përsëri për dalë me fjalë për të kërkuar për një punë tjetër. Well, that Sunday in church, they announced that every man a warrior was going to get started. Po çfarë ndodhi të diel ishte që te kisha aty ata lajmërimin që do fillonte një grup studimi çdo burrësh luftëtar. And this guy knew his marriage was about to be over. Edhe ky kuptonte që martesa e tij po shkatërrohesh, po merr në fund. So he got serious with God. Edhe kështu që vel
erë me morë seriozisht të punë me Perëndin. And every night, instead of watching TV and drinking beer, Edhe në vend që çdo mbrëmje ai të shikon televizor apo të pinte birë, he's having his quiet time. filloi të bënte kohë të qeta duke kaluar kohë me Perëndin. He's reading his Bible. Është duke lexuar Biblën. Pretty soon his children come in and say, what you doing, Dad? Edhe shumë shpejt të fëmijët e tij po vinë. Babi çfarë do të bëj? And Dad began to play a game with his children. Edhe ja pra bënte një lojë me fëmijët e tij. Because Dad had his verse pack. He had to memorize these verses. Edhe ai kishte një paketë me vargje. So he said to his children, help me on my verses, because the guys in my group make fun of me if I don't get my verses. Shikoni ta kalamaj ata do vinë ndihmojnë babushin me ata se kam ato çunat e grupit atje edhe ato tallën mua ku si më përmend vargjet. And they made it a game with the children. Edhe kështu që fillon ta bëte si një lojë me fëmijët. And pretty soon Dad is memorizing verses with his kids. Edhe shumë shpejt tani babai filloi të mësoj vargje me çka Bibla së bashku me fëmijët e tij. And then they got into book 2. Edhe tani erdhën te libri 2. And as he's meditating on the verses on marriage, Edhe ndërsa ishte duke medituar për këto vargje për martesën, God spoke to him and said, "You're not kind to your wife, Perëndia foli atij qartë në zemrën, nuk And i it sjellën is- mirë me gruan tënde. and it dishonors me." Dhe kjo më çderon mua. See, the Bible confronts culture. Shikoni, Bibla e konfronton kulturën. You may have been raised in a military family. Do shta I rritur në një familje ushtarake. You may think it's normal to treat your wife Do like that. shta mendon që është normale të trajtosh gruan tënde sikur është ushtare dhe në repart. But you get into this book and God begins to speak to Po you. kur fillon dhe kalon kohën në këtë libër, Perëndia fillon dhe I flet zemrës tënde. And he confronts those things that Edhe aren't in line with the ai scripture. I konfronton, I kundërshton ato gjëra që nuk janë në përputhje me fjalën e Perëndisë. And this man did something that he had never done before. Edhe ky burr bëri diçka që s'kishte bërë kurrë më parë në jetën e tij. He asked his wife for forgiveness. I kërkoi falje gruas së tij. First time in their 20 years of marriage. Hera parë në 20 vite martesë që ai bënte këtë gjë. And as he got more into book 2 on marriage and raising children, Ndërsa vazhdoi më tej të studionte nga libri 2 për martesën edhe rritjen e fëmijëve, he realized the mistakes he had made on several different levels. ai kuptoi gabimin që kishte bërë në nivele të ndryshme. And God began to heal their marriage. Dhe Perëndia filloi ta shëroi martesën e tyre. After a year, the wife and the man went to the church. Pas një viti, bashkëshorët e tij dhe ai shkuan në kishë, And they went to the pastor. shkuan takuan pastorin e tyre, And the wife said, "We're going to burn these divorce papers together edhe thanë kemi marrë vendimin që të djegim së bashku letrat e divorcit. because I've seen God change my husband." Sepse e kam parë Perëndin ta ndryshoj bashkëshortin tim, burrin tim. We're going to use methods that cause the information from the books Do të përdorim metoda që do të shkaktojnë informacionin që janë në këto libra to take root at a deeper që level. të rrejnë thellë në zemrën e një burri. Because until I get this book into my heart, Sepse vetëm në momentin që unë ta marr këtë libër, pra Bibla ta vendos thellë në zemrën time, it hasn't yet changed my life. nuk e ka ndryshuar ende jetën time. Okay? So this is the next reason. Why does every man a warrior work? Kështu që kjo është arsye tjetër që pse funksionon çdo burrë luftëtar, We're going to use teaching methods do të përdorim metoda mësimi that give greater levels of që retention. japin që prodhojnë të mbajtjen e informacionit më gjatë. All right. How many pastors do we have? Sa pastor kemi këtu në sallë? Kemi pastor këtu të keni dorë? Pastors? Pastor. Okay, come on, don't be afraid. Pastor, veni durët. Ku jeni? Okay. Well, this is relevant to all of us. Tani, kjo është gjë që është e kuptueshme për gjithë ne. But the word discipleship means 1,000 different things to 1,000 different people. Tani, për kjo fjalë ka 1000 kuptime për 1000 njerëz të ndryshëm. So every man a warrior is more than discipleship. Çdo burrë luftëtar është më shumë se dishepullim. Every man a warrior is leadership training development. Çdo burrë luftëtar është një trajnim zhvillues leadershipi, Based upon 1 Timothy 3 and Titus chapter 1. bazuar tek 1 Timoteu 3 edhe Titi 1. But when I go to churches and talk about discipleship, immediately there's confusion. Po kur unë flas të për kishë të ndryshme dhe fillet të flas për dishepullizimin, ka konfuzion për një
I went to a church and was talking to the pastor about discipleship. Edhe vatën e kishë dhe po flisë me pastorin për dishepullimin. And he said, oh yeah, we do discipleship. Edhe tha, "O po, ne bëjmë dishepullim. Oh, we love discipleship. Na pëlqen dishepullimi." And as I began to ask more questions, I realized what he was talking about. Edhe ndërsa fillat të bëja akoma më shumë pyetje, atë fillat kuptoj që për çfarë kishte fjalën. He was talking about what we call D1 Ai ishte discipleship, duke folur për atë që ne quajmë dishepullimi D1, which is ministry to the masses. edhe që është shërbesa ndaj turmave. His idea of discipleship was that he would preach on Sunday, Edhe ideja e tij ishte që do të predikonte ditën e diel, and that would create disciples. dhe kjo do të krijonte dishepull. Now, let's be clear. Le të jemi të qartë, Jesus did this. Jezusi e bëri këtë. Jesus ministered to the masses. Jezusi i predikoi turmave, shërbeu turmave, But por that's not all he did. nuk është vetëm gjë që ai bëri. If your ministry is only ministry to the masses, Nëse shërbesa juaj është vetëm shërbesë ndaj masave, ndaj turmave, you will not build leadership. atëherë nuk do të jeni vetëm leadership, nuk do të ndërtoni udhëheqësi. But it is what I'm doing right now. Po është çfarë po bëj tani me ju. There's a proper place for ministry to the masses. Edhe ka një kohë të caktuar në vend të dur për të bërë shërbesë ndaj turmave dhe masave. But Jesus did something else. We call it D2 discipleship. Jezusi bëri diçka tjetër që ne quajmë dishepullimi D2. He met in small groups. Ai takoi në grupe të vogla. He was often at somebody's house, Shpesh ai ishte në shtëpinë e dikujt i ftuar, talking more in depth about duke issues of folur faith. më me thellësi për çështje të ndryshme. But that's not all he did either. Po kjo nuk është vetëm gjë që ai bëri. Small groups was part of what he did. Grupet e vogla ishte pjesë e sa çfarë Jezusi bëri. But here's what Jesus did the most of. Por shikoni çfarë bëri më shumë Jezusi. It's what we call D3. Ai që ne quajmë dishepullimi D3. It's leadership training development. Është trajnimi për leadershipin, për zhvillimin e leadershipit, për të udhëheqësisë. Now, church scholars who really studied this Studiuesit biblik që kanë studiuar këtë gjë, say that in the last half of Jesus' që ministry, në gjysmën e fundit të shërbesës së Jezusit në tokë, he spent 75% of his time ai kaloi 75% të kohës së tij training 12 men. duke stërvitur 12 burra. If we're going to disciple the way Jesus discipled, Nëse ne jemi duke të shërbëzuar në një mënyrë që Jezusi të shërbëzoi, we must do D1, na duhet që të bëjmë D1-shin, we must do D2, na duhet të bëjmë D2, dishepullimin we D2, must also do por gjithashtu D3. na duhet të bëjmë dishepullimin D3. Okay, I don't know the Albanian church. Unë nuk e njoh kishën shqiptare mirë. Where are we the strongest in? Po thjesht një pyetje që ku jemi më të fortë në kishën shqiptare? D1, D2, A jemi D3? të D1-shi, të D2-shi apo të D3-shi? Someone? We are dinners with Zacchaeus and Pharisees. Okay. We're good in small Dhe groups. ti si po thotë që ne jemi këtu te darka me Zakeun e darka me farisejt. Okay, now here's the big question. Pyetja e madhe që kam. Which do we need to really grow and develop in the Albanian church? Cilën e nevojitet më shumë nga këto për të rritur, për të zhvilluar në kishën shqiptare? Ministry to the masses Shërbesa ndaj turmave dhe masave të mëdha, or leadership training apo development? trajnimi për zhvillimin e udhëheqësisë, të leadershipit? This is countercultural. Edhe është shkon në kundrapedal me kulturën e përgjithshme. Because the church is really committed to this. Sepse kisha është vërtet e përkushtuar për të bërë dënjishin, dishepullimin dënjë, And they have a biblical foundation for it. edhe ka një themel biblik për të. And Jesus did that. Dhe Jezusi e bëri këtë gjë. But in my experience, Por në përvojën time, we have very little leadership training development. ne kemi shumë pak zhvillim të leadershipit, pra, trajnim për zhvillimin e leadershipit të udhëheqësisë. If we're going to change Albania for Christ, Nëse duam ta ndryshojmë Shqipërinë për Krishtin, we need to build leaders. atëherë na duhet të ndërtojmë drejtues, Men who will stand up for the things of God. që do të qëndrojnë fort për gjërat e Perëndisë. Men who actually know how to walk with God. Burra që dinë se si të ecin me Perëndin, Men who love their wives, burra që i duan gratë të tyre, train their children, i stërvisin fëmijët e tyre, manage money,
Menaxhojmë parat, fight against pornography, luftojmë kundër pornografisë and have the skills to disciple other men. dhe që kanë aftësitë duhura për të dishepullizuar burra të tjerë. Do you agree? A keni dakord me këtë? We got to build the leaders. Na duhet të ndërtojmë pra drejtues, drejtës. And I believe that every man and warrior is an effective tool to do that. Unë besoj që çdo burrë që luftëtar ka ato mjet të dura për ta bërë këtë gjë. And once again, it is not because of me. Edhe sërish e them që nuk është për shkakun tim, It's because the women have prayed është sepse gratë janë lutur and God has chosen to build the men around the dhe world. Perëndia ka zgjedhur që të ndërtojë burrat anë mban botës.